Safet Rustemi Bajri, shqiptari më i kërkuar nga drejtësia belge thyen heshtjen, duke folur për herë të parë përmes një interviste ekskluzive për Report TV, dhënë gazetarit Artan Hoxha. Bajri gjatë ditëve të fundit është kthyer në një moll sherrim mes qeverisë belge dhe opozitës, ndërsa media e ka cilësuar si bosin e një organizate kriminale të fuqishme në veri të Shqipërisë. Gjatë kësaj interviste ai tregon se si lindon problemet me drejtësinë belge për dërgimin në Shqipëri dhe se si u përdor emri i tij në luftën e brendshme politike nga ish-kryeministri Berisha. Safet Bajri tregon se ai në Belgjik ka punuar si roje sigurie në një lokal e më pas së bashku me pronarin dhe disa persona të tjerë është arrestuar. Sipas tij, kjo ka të bëjë me konkurrencën. Ku jeni ndaluar në objektin ku punonit apo në banesë? Në rrugës, në rrugës. Jam ndaluar në rrugë. Kam qenë më një 15 muaj më anë. Edhe më kanë liru, kam paguar 25.000 euro një herë. Hera parë si kam paguar lënë kredi bankare. Më kanë lënë të lirë, kam vazhdu gjyqjet, nuk e jam largu shtetit belga si gjaj, kam shku për shdo gjyqë, gjithë shka. Kur jeni ndaluar herën e parë, u është bërë kontrolle në banesën ku qëndroni? Po si. Është gjetë në një element tjetër? Asnjë. Se në tjetër? Asnjë element, asë janë gjetë. Arma? Arma, asë se në heqë. Asë gjë, asë gjë, asë gjë. Herën e parë që keni qëndruar atje në i ndaluar në burg, jeni dënuar dhe si ka qenë dënimi në çdo nivel? Më lanën të lirë, më ndonë më kojnë dënu me që më kojnë liru, më kojnë dënu në 9 vite, më duke, 9 vite, më kojnë dënu me që më kojnë marrë lek, më kojnë lanë të lirë, me që u falsifiku dosje, dolen e media belge si dosje a falsu, ka lënë policia në procedim penal. Safet Bajri me detaje tregon për arrestimin e dytë pasi u kap një shqiptar me 500 gram drogë dhe policia belge lidi kapjen e drogës me të. Më fusin në burg, muajtën e 8 muaj për atë punë, mi morën për apëllë 20.000 euro për me mbleru. 25.000 euro. Mi morën për plek, nuk kishin rrugë tjetër që me basin, nuk kishte, ishte ngushtuar shumë, se avukati bani shumë, i tha gjykuas do të dal media që jeni të ba, do të ankohen të drejtat e njerë jota në herë, i tha në sot gjyqit, më lirë unë, presin biletën e avionit, më hypin në avion, më këthen për Shqipni, po s'kanë dinu në munges, tash flet parlament, belg, flet aja, flet ministr i drejtësisë i Belgjikës, i kërkova autoriteteve të burgut, i thosh, nuk jam për ekstradim, sepse kam u paraqitur gjyqë, nuk mundeni me mqunë në Shqipëni se gjykuata thet për, më ka thonë për më paraqitë, se nuk dosha me jo shmangë drejtësisë, se e disha vetën se jam i pafajshëm, edhe i herëm kishin lirue se isha shmangë drejtësisë. Ja, ja, kojnë vendos për me të këty. Për Shqipëni, më vunë 15 vjetë ekspuls, këtyn për Shqipëni, po s'kanë vazhdu gjyqet, më kojnë dinu si ma shqepit. Kërë ka ardhë në Rinas, policia shqiptare të kanë ndërlu, ke pas dokumenta me vete? Kam pas letar të burgët, si. Kanë bëhë verifikimin policia shqiptare, jam i pastër. S'kam pas problem me policin shqiptare as i ha. Ju jeni akuzuar nga mediat belgje dhe shqiptare, si bos mafioz, pjestari një organizatë mafioze me aktivitet mafë në verit Shqipërisë, ndërko i akuzuar në Belgjik në lidhje me trafik narkotikësh, përdorim i armëve të zjarrit, vrasje, zhdukje personash në Shqipëri që kontrollon një pjesë të madhe të plazhit të Vilipozit nga plazhet përveçëm plazhi më i madh në veri të Shqipërisë, po ashtu që je një person me mbështetje shumë të madhe në Shkodër dhe se ke ndihmuar Partinë Socialiste që të fitojë në zgjedhjet e vitit 2017. Do të thonë rreth gjithë këtyre ku e shef vetëm, ku je i përfshirë, sa je i përfshirë ti? Sa i përket plazheve, është krejtë thjesht si verifikohet, unë nuk kam asë një loj plazhit, është krejtë mund të marrë një bashki, asë figurën ku në emar, asë kam asë si loj pronet, asë si loj gjojat. Safet Bajri në këtë intervist hedhë poshtë të gjitha aludimet për lidhjen me EPS-n, ndërko për herë të parë e i rëfen për lidhjet e ti me demokratët, të cila datojnë shumë vite më parë gjatë një fushate elektorale. Se dojnë me përdorë personat ndilje me politikën, e përdorin si dojnë se nësë kënë asë lidhje me politikën, asë i gjahë. E si thetë kam një mullo anarushin, nësë kam kanë pjesë
zgjallje hiç lëvanë rrugën e kena kushi lodhje s'ka pasi edhe komunikimet me këtë person. Në zgjedhjet e fundit ju keni qenë gjatë fushatës keni qenë ndaluar në Belgjikë në burg. Dhe keni ardhur vetëm 10 ditë para zgjedhjeve. Jeni përfshirë në fushatën e? Asi jam kënë, jam kënë Tiranën. Jam kënë Tiranë, kam ndenë Tiranë atëku. Po në zgjedhjet e më parshme, me kë forcë politike keni mështetë? Në 2013 jam marrë me zgjedhje, në 2013 jam kënë veshgus i përgjithshëm në zonën e rrethinave, jam kënë për Partinë Demokratike, kam shtetë Barspahinë. Jam kënë bashkë. Kini votuar? Po që kam votu, jam kënë vëzhgu si përgjithshëm, kam po asë të nësjandat e votimit, e kam po jam kënë vëzhgu si përgjithshëm. I keni pajis me dokument, me të beqen? I keni dokumentat, mund të kërkoni i gjanë. Po, jeni paguar pra për pjesë i nëmë? Ja, kam bërë vullnetarisë, binja jeme politike, a kënë demokratia. E kini taku në herë kryeministrin e vendit ose ish kryeministrin Berisha, a kini qenë me ndonjë miting kund me im shteta në fushatën? A si herë. Emri juaj përmendet nga ish kryeministri Berisha, ndërkohë ju tha që kini qenë vëzhgus dhe komisioneri i Partisë Demokratike në 2013. A s'ke bërë një kontakt me një thu që që po ndodhë? Po me sa di unë atia që kam një për njerëzve, ja qënë shkryme, a i nuk i shef hiq, nuk i kontrolan hiq. Kush ja qënë shkryme, mund ja qënë shkryme, edhe unë i tham jam i oficer policie, ti shkryi këtë, a i publikan aty. Ne kontaktu këtë me te, s'ke nuk, a i ashu banë për gjithë. Të që, në asës, kërë ishë kërë minisër se sa da këzana o bifia respekt për të se a kënë kërë minisër i Shqipnis, a kënë president i Shqipnis. Për në është edhe moshë e vënd vede, e zdinë ma nuk i kontrolan ishë. Edhe plaga është.